me zëdhënsin e policisë për rajonin e Prizrenit. Është Shaqer Bityqi. Përshëndetje, mirë se na erdhe, i nderuar. Përshëndetje, Nacionin Radar. Si jeni? Si është ai Prizren se kemi Denisin këtu me Sot kohë me diell. Uroj ndoshta prej këtij dielli nuk i keni shtuar numrat me radar në trafik. Nuk besoj. Sa vende me radar i kemi sot? Sot patrulla policore në rajonin Prizrenit, domthonë rajoni Prizrenit, që lëmë të shojmë një informacion për shumë më shumë se qytetin në Prizrenit. Përfshin edhe komunët Sarajevo dhe komunët Dragashit dhe Tamamushës. Në gjithse në këto rajonin, në rajonin Prizrenit, në këto komuna janë dikun 16-17 patrola në paradite që kanë dalë në teren. Mes në tyre janë 4 pika kontroli. Kemi pika kontroli, 2 pika kontroli që kemi mrena në qytetin Prizrenit. Një në rrugën Bujari Isaja dhe një në rrugën Tajergashit. Kemi një pikë kontrole në rrugën tranziti e di, në të në qytetin Prizrenit, e kemi një pikë kontrole në qytetin vendësi të qytetit në Dragash. Patrolla tje nuk kanë informu për të pikë kontrole. Sa vende me radar i ke numru more? Kemi 4 vende me radar. 4 vende me radar, vetëm në rajonin e Prizrenit, knas na o zot. Tamam për më këtë për këtë komedi. Rajoni i madh, kështu që janë 4 pika, janë të ndryshueshme. Edhe pastaj re mund të dohen pika apo të vogëlohen. Jo, ju falenderoj shumë, dhe kjo shumë mirë. Sa më shumë vende me radar, aq më të sigurt ne. Gjithsesi. Zotri, zëdhënës i policisë që për neve bëni kaq shumë e ne për juve sa bëjmë nuk e di, sa jemi të sjellshëm në rajonin e Prizrenit me kundërvajtje, sa i përmbahemi aty në rregullave të trafikut, zotri Shaqer Bityqi. Kryesisht rajoni i Prizrenit dhe rajoni i tjerë është një rajon i qetë, shumica e ngasëve në trafik e respektojnë rregullat, është për të shprehur respekt, domethënë ka kundërvajtje, domethënë ka kundërvajtje dhe kundërvajtës, por për me qëllim që të parandalohen kundravajtët të cilat mund të dërgojnë të në të aksidentet, të kartimi e rëgjiku për qytetarë të tjerë, ne vazhdojmë pika kontrole dhe rutinore në për zonat të ndryshme, pika të herë pasër të cilat në ndrojnë në lokacion nga një lokacion në lokacion tjetër, por në përgjësi rajoni Prizrenit në dasës e tjetë janë dasës profesionistë dhe respektu dhe regullat trafikut. Keni një mesazh për fund për ata që janë për momentin në përvetura? Klishe duket, po është mirë më përsërit vazhdimisht për ata që ndoshta sot ose në këto momente e kanë shtyp më shumë se ç'duhet gazin. Po mesazhi jonë është respektojnë rregullat e trafikut, me këtë mënyrë respektojnë vetveten, ohroni sigurinë vetë të të tjerë për shkak se qëllimi i daljes në trafik është qëllim që me kryeni punë, me kryeni tyre, me shkoni janë nga një pikë tjetër, e mas bëjë penges, vetë o penges të të tjerë, si që të mas mund të arrejmë në pikë, të që të një janis. Për ndryshe, ta një desha të këmë të një dhe disa informacione nga... Tu, mund të informojmë se këtë vitë ka qenë një vitin barë, kërësisht nuk kemë pas shumë të lashe, ka qenë një vit që patrolla policore me qëllim të parandalimit, të aksidentit parandalimit, të avarijit të ndryshme me qëllim që të kryot një sigurisë pa madhe në trafik, e pasere ku dravajtë si janë gjopik, edhe gjatë ti vitit dhe mund të i përshri mund janar dhe shkurt, janë shqiptu në dikon 13.776 lipeta nga të gjithë stacionit që i përket në rajonit tonë të Prizrenit. Kemi pas të aksidente trafikut pak më shumë se vitin e kaluar. Përveç planove operative të cilat kanë qenë në vazhdim, se të policia në vazhdim si ka planove operative të cilat me qëllim të parandalimit, të shkaktim të aksidente dhe të rrezikimit trafikut. Në këtë vit kemi filluar me një plan të ri operativ, është plan operativ siguria dhe stabilizimit të mësorë në trafik. Përshkak se përveç
pjesmarët e trafik nuk janë vetëm nga se ato mjetët, por janë edhe këmësorët të dhe shpesh do që edhe këmësorët të bëjmë shkelje dhe regullat trafikut dhe në këtë mënyrë edhe të pojtë me dhejten, por edhe pjesmarët të tjerën e trafik. Pra, ta në operativ ka të bëjt presisht me sensibilizimin dhe këmësorëve, përveç ka në tjera operative të cilja të me kemë ma erë në siguria në trafik dhe barat e jashtishme të banë në rrugë. Për ndryshës apër informacijat, me qëllim që të vendisohet të darit, kur do që në shtetit të regullat trafikut shqiptohen në gjobat në përpërqen me shtetit. Për shemë, mund të informoj se tje në ora 16:33 një ngasës në Lazin e Bana është intenuar me 500 euro gjobë dhe është marrë patent shoferi për 12 muaj, për shkak se ka bërë kalim shpejtësisë eset me shpejtësi 104 km në orë në zonën ku shpejtësia është në kufizuar vetëm 50 km në orë. Ue, e pas keni tho, po e përë fatë këtë si shte pas kam e rritu. Një vjetë s'ko me pa patentin me sy. Po, është është. Kënaz në o zotë. Jeni të kujdeshën në rrugë me qëllim që për sigurin të ujtë, për sigurin tjere, po dhe mas me në gjohën. Gjithsesi, krejt këto nisma edhe këto patrolla policore, kemi thonë shumë herë, jam për vetdijsim, jo për qëllimin me dënu, por shkelje si këto me të vërtet janë të pafalshme, se pepsojmë në njerëz, jemi të i pa për dit. Unë ju falenderoj, shëqyrë që jeni ma mirë se vitet e kalume, uroj na në gjdo vet me u bo shembuli i vet vetës, se për rajon e di që jemi ma mirë, se në rajon dhe nuk kemi ndonjë një si ma se rajonin. Faleminderit, faleminderit shumë për këtë lidhje, shaqir bytyqi, zëdhënës si policisë. Për rajonin e Prizrenit. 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 Faleminderit shumë, ishte knaci.